Krye parlamentarja Josefina Topalli gjatë takimit të zhvilluar me kryetarin e Komisionit Europian, Jose Manuel Barroso, ka deklaruar se Shqipëris duhet t'i jepet sa më shpejt statusi vendit kandidat për në bashkimin e Europian. Kreu i KS vlersoi përpjekjet që ka bërë Shqipëria në procesin e integrimit, duke e konsideruar si një vend serioz në këtë proces. Në një intervist për televizionin Klan, Barroso i pyetur për kohën e mundshme se kur Shqipëria do të marë statusin e vendit kandidat, tha se jemi duke punuar fort me autoritetet shqiptare për ta bërë të mundur një gjë të tillë, por si pas ti më rëndësishme është cilësia se sa koha. Gjatë qëndrimit të saj në Bruxelles, krye parlamentarja Topalli ka mbajtur sërish një fjalim në Parlamentin Europian. Shumë shpejt do i bëjmë një kërkesë në Bruxelles për të kërku statusin e vendit kandidat dhe bazuar në reformat e mëdha dhe ndryshimet e jashtëzakonshme që janë bërë Shqipërisë, uroj që do marrim dhe një përgjigje pozitive. Shqipëria ka pasur një transformim të jashtëzakonshëm, Ballkani ka pasur një transformim të jashtëzakonshëm. Nëse ne do vazhdojmë me këtë ritëm reformash, unë më doj se në gjysmën e parë të dekadës ardhshme si Shqipëri do e meritojmë që të jemi antarë të këtij komuniteti. Topalli u takua edhe me ministrin e jashtëm të Slovenisë Dimitri Rupel, vend që ka kryesimin e radhës të Bashkimit Evropian.